Tani do të tregoj një informacion për ndjekjen e lokacionit tuaj në telefon. E dini që nëse tek telefoni ju del butoni "Location Tracking On", klikojeni atë derisa t'ju hiqet. Dhe keni parasysh, fikeni dhe ndizeni telefonin. Qa është kjo Location Tracking On? Location Tracking On është duke të ndjekur dikush lokacionin. Qa do qoftë, një aplikacion, një person i huaj në kontakte, qa do qoftë ai, të ndjek lokacionin. Ta ndalosh këtë, thjesht shko te Settings, location te Privacy and Security, tek Location Services, e bëjmë off, jo. E shohim këtu, a më del mua, a s'më del? Screen recording in progress. 7:51 p. Screen recording in mobile. 3 of 4. Pixel 8 Pro. 3 of 3 Wi-Fi. 22% battery power. Not charging. Status. Reminders. Double tap to open. Settings. Settings. Mua nuk më del momentalisht, po mund t'ju dal juve, kështu që shkoni te Settings, te Privacy and Security. Control. Dis. Home. X. Y. Face. Emerge. X. Battery. Privacy and security. So, location services. Tracking. Button. Location services. On. Button. On. Location Services keni gjitha aplikacionet App clips. Button. që janë duke App Store. Calendar. While using. Button. Camera. Requested your location within the last 24 hours. While using. Button. Për që janë këto që përdorin lokacionin tuaj, që po të doni i heqim. Për shembull, Google Maps. Maps. Requested your Google Map. Maps. Siri and dictate. Speed test. Request. Siri and dictation. Requested your location within the last 24 hours. While using. Button. Siri, përdor lokacionin tim. E shkojmë këtu, Allow location access. Heading. Never. Selected. While using the app. Never. Select. App explanation. Siri uses precise location. App explanation. Siri uses your location for things like answering questions and offering suggestions about. Selected. While using the app. Never. Select. Never. Selected. Never. E bëjmë never që mos të ketë akses. Por çfarë për kjo thot Siri e përdor lokacionin për të kompletuar kërkesat, për të përgjigjur më mirë këtë andej, por nuk është e vërtet. Kjo mund të ketë akses që të gjatë përdorimit për të kompletuar ty, për të përgjigjur ty më mirë, ajo të ndjek lokacionin. Prandaj del kjo Location Tracking On. Bëni subscribe për më shumë video të tjera. 22% control center. Error. Selected. Screen.